sa të hanje dhe pinë kur një fëmi të ikë në një moshë, që të vesh në punë, të nërtosh shpin tjetëri dhe të vrasin, e skandal. E skandal. Që ti ishtë duke përnuar dhe ti në mbrapa godet, e skandal. Edhe në kone luftës, ku ka qenë para së të vriste, jo sot të jetosh në Shqipëri dhe të shkosh në punë të tjetëri, dhe ti shpreson të qojë shlek babajt apo nanës në shpi. Matrën. Dhe pas shpinë të vrasin, që është të shmënduri. Ti vetë, zote Kleanthe, qëfar do të më thoje për një pindënd për Endritin? Si e mori aji iniciativën për para tre vitesh të linte Mallakastrën dhe të vinte në Tiranë? Unë... Ratë partë dhe frenderoj juven që në asirët këtu, kolegët tuaj tu, që është tragedie e madhe që unë e kam marrë vesh në policie Ballqit dhe kur e kam marrë vllain për të nisur në Tiranë, nuk më besosh. Sepse vllai kishte natën e parë kishte dërguar gruan në Tiranë te djali dhe nuk e besonte. Ai kam thënë vllait që djali në spital operohet. Dhe jam nisur gjandejën, ku erdhë në Tiranë, qatë minë vështë. Nuk kam një fjalë të themi, sepse një tragedie tildë në një moshtë, që në ndodhë i djalit, është shumë madhe. Ska... Zotë Kleanthe, situatën e rëndon pikërisht, ju ende nuk e dini dinamikën, të paktën dinamikën para prakës se si pas avokatëve në këtë studio, dinamika nuk mund të zbardhet do të kaj shpejt, por gjithsesi ju nuk keni një dinamikë se çfarë ka ndodhur, brënda asaj vile. Brënda se dite, po të temë, ishim shumë të ashuja, sepse mas e këshim marrë të tjerë vesh në televizori, se ju këshim dhe në lajmë para, kurse në bone ka marrë në orën në... 6 e gjusën mas dite ka marrë. Dhe kam thëmë lajtë, këtu, në policie balë që ka marrë vërshë. Përndaj, që të ishte djali si shtëta vlaj, që para njave këshim shpise patëm dasmën e mbesës, dhe të gjosh javën tjetër. Të arruash nga aksidenti, nga pagjumësia djalin, për të thtuar nga dasma në Tiranë, dhe të mos e ruash do të nga dora kriminelit, kjo është ajo vrarje shpresës për cilën foli vlaj juaj. Këto jam që... Zdim se si të flasim në një gjuhë që të... Ta marrësh atë në punë dhe ta vrasht e shpia dhe shteti nuk vëdorë, kjo është shumë skandaloze. Mirë, do bëjmë pak formarje së bashku, sepse në këto momente ka ndërhyrë drejtë për së drejti nga Greqia, mbesa juaj, vajza e zotit Baktjar, i cili është me mua në këtë studio, ajo është Eranda Çela, motra e Endritit, e cila jeton në Greqi, përshëndetje Eranda. Përshëndetje, zonja, dhe vetare. Faleminderit që e me mua me anë të kësaj telefonate dhe të japë ngushëllime të drejtë për drejta. Besoj se duhet jeni ju krahë të shpresës së prindërve të tu tashmë, sepse baba i tha Endriti vdiqë dhe më vdiqën edhe krahë të shpresës time. A i baba i në që ka ardhë aty ka shumë të drejtë, moj, zonja, dhe vetare. Se një shteti, si a i shteti që jetoj neve, një pa drejtë, i pa sigurë, neve mund të pikim të tërë zi puna të vajtim. Ku është kjo shtet? Ku janë ta njerës? Si jetë kanë ta njerës? Këta pas kanë qenë të burgosur dhe i pas kanë dhje shteti jonë. Ku të gjemë në drejtësi? Ku e taj kreministri Shqipërisë dhe nuk dhe që të flasi? Mos val ka dore dhe e në të mes? Doa të lutëm të gjithve, avukatve, gazeta, shtetit nuk me intereson, që tesja vlajtim, o vete deri në fund, o jam unë e gatme do të aja puna ata e shpresën deri të vlajtim deri në fund. Si ti ka pikoj vlajtim gjaku aty në Shqipëri, pik, ashtu ti pikoj dhe atyre dyve, zonja, gazetare. Unë jam shumë e pasigur që ata janë në Greqi dhe unë jetoj këtu në Greqi. Ku të ardhi unë anë jesër mundet më dalin mua të më vratin dhe mua ta, më zonja, gazetare? Ndjesh e pasigurt? I e pasigurt të rëndë? Jam shumë e friqme. Se a i babajim që po flet me gjusëm zemre aty, me zinë dhe ka rritë atë vajtim. Po kështë të qëllë ashtë të shumë i njërë.
kur këta nuk e prisja. Nuk kam kurajo, nuk kam durime. Bajim havi atje edhe atë kriminalat të brevi rrugve. Si mund e tjetoj una? Si? Randa... Si goni, zonja gazetare, si mund e tjetoj neve? Randa, është nga ato emisionet shumë dështira, realisht edhe për mua. Dëgjova babajnë të ndë, teksa ju bëni të gjithë të pyetjet me shumë të drejt. Babajnë të një gazetare, babajnë të shumë i fort. Babajnë bën kurajo. Po që të bëj babajnë me kurajo, me zonja gazetare? Babajnë tim i ka i për zemrave me nusime. Se vetë një dritë shkiri kishin, me zonja gazetare. E qënë djali që të vinde në tirazë, burnon të të ande, po nëfton të për buku në gojës. Randa, duhet bëhemi të fortë edhe për shkak të gjendjes që është krijuar këtu, më kërkoj pak ndihmë. Në fakt babai yt dhe u fokusua nga regjia me një plan detaj të babait, por fal Zotit kam edhe xhaxhain tuaj të vogël, Zotin Kleant që po e mban, sepse e gjithë kjo bisede juaja ka shkaktuar emocionet forta të babai dhe ne do donim t'i rikthenim sa do pak atë fije në shpresës që është vrarë tek familja juaj dhe jo vetëm. Ato vimi që po hek babai, ta e gjë me primit dhe atyre kriminellave që rri rrugve. Unë kërkoj nga shteti dhe i ti deri të fush, me qo se shteti nuk e që gacim të në e lejnjeve në dorë shto gjë. Vetëm të dali njeri nga ta të shteti dhe të flasë për vajtim. Po që që vajtim nuk kërkoj e se më shonja ka vjetare, nuk po dhe kërkime. Si mund e tjetë të juna? Si? Mirë, Randa, do doja të vazhdoja bisedën me ju pëse nuk po bëhen kërkimet, por do vazhdoj bisedën me xhaxhain tënd në studio. Doa të bëj një pyetje vetëm kaq. Si ka mundësi që kaq ditë vajnë nga i kur nga kjo jetë, nuk është më, dhe kërkimet ka ndaluar zonja gazetare? Kush t'i ka dhënë këto informacione? Si policia, unë nuk kam dëgjuar me sa kam parë në ataja, nuk ka dalë në i kërkim. Janë shpallur në kërkim ndërkombëtar, këtë ta them të sigurt. Kjo kërkimi ndërkombëtar ka dalë këtu edhe një dy javë përpara. Tani ç'a bëhet me këtë? Atëherë, un kam dy avokat në këtë studio. Është zoti Idajet Beqiri dhe është zoti Klodian Reçi. Le ta japin ato një përgjigje përpara se të falenderoj dhe të bëjmë gati lidhjen telefonike me Ervis Kuçin. Avokat. Problemi është që ai s'ka ku të vej, domethënë këta dy kriminalët s'kan ku të vënë. Aq më shumë që janë me një precedent, dhe më thënë të rrezikshëm penal. Vepra penale është nga ato që ata kanë si dënim, dhe më thënë, burgun e përjetëshëm, për çfarë ka ndodhur. Por nga ana tjetër, ata kanë mbi kurrisë edhe faktin që nuk mund të detsojnë se janë me precedent penal, dhe më thënë, janë përsëritës, janë recidivist, edhe janë i përkasin botës së krimit. Dhe duke qenë që janë personat të tilë, keni të bindur që kërkimet jo vetën që përvazhdojnë edhe janë intensive, por se zbëndut kapen, s'kan ku të fshien me, s'kan ku të shkojnë, absolutisht nuk kan ku të shkojnë,